Përshëndetje, po ndiqni Virtual Wars me mua Jeta Kasemin, do të shohim së bashku disa nga reagimet e fundit në rrjete sociale nga elementë politikë dhe ngjarjet kryesore të ditës, të cilët në fakt janë komentuar dhe kanë dhënë opinione të ndryshme njerëzit si pasojë e tyre. Duke nisur më njëherë me një postim të fundit nga kryeministri Edi Rama në lidhje me buxhetin e vitit 2024, aty ku kryeministri ka bërë edhe ka vënë dieni edhe opinionin publik për sa i përket librave falas që do të shpërndahen për 231.000 nxënës. Me anë të këtij postimi në rrjetet sociale, Rama shkruan se librat do të garantohen për nxënësit nga klasat e para në ato në klasat e nënta. Gjithashtu, kryeministri ka deklaruar se nga viti i ardhshëm rritja e pagave do të përfshijë mbi 14.000 infermier. Sipas tij, për këtë kategori rritja do të jetë me 15.000 lekë, përveç infermierëve në sistemin shëndetësor, rritja pritet të përfshijë edhe mjekët e përgjithshëm. E në fakt, edhe ky lajm I përfshirjes së nxënësve në buxhetin e vitit 2024, ku 231.000 prej tyre tashmë do të marrin libra falas, është komentuar pozitivisht nga opinioni publik. Përvijuar me një tjetër reagim nga kryeministri Rama, I cili në fakt njofton një fest të madhe për të gjithë shqiptarët, e cila do të mbahet në 28 nëntor, bëhet fjalë për një paradë e cila do të pasohet edhe nga një koncert. Parada është lajmëruar ditë më parë në bashkëpunim me Albanian Roots, ku të gjithë shqiptarët nga të gjitha trojet shqiptarëse, por edhe shqiptarët diasporës do të mbledhen së bashku në kryeqytetin e Shqipërisë në Tiranën e do të bëjnë një paradë të këndshme e cila do të përmbyllet edhe me një koncert folk fest në qendër të Tiranës në sheshin Skënderbej në orën 20:30. Kryeministri Edi Rama shpreh se Tirana po bëhet gati për të festuar 111 vjetorin e pavarësisë Shqipërisë. Për të parë në kryeqytet do të mbahet parada e shqiptarëve. Gjithashtu, shpreh se do të vinë ndryshe këtë herë me shqiptarët e mbledhur nga e gjithë diaspora që do të bashkohen në këtë paradë për të vijuar më pas me koncertin Folk Fest, ku e gjithë shqiptaria do të ngjitet në skenë me pjesëmarrjen e grupeve nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut, si edhe Arbëreshët. Përmbyll reagimin e tij kryeministri Edi Rama në lidhje me këtë fest, të fest të madhe e cila do zhvillohet me datë 28 nëntor, një paradë e shqiptarëve si kurr më parë në kryeqytetin e Shqipërisë, që do të përmbyllet më pas edhe me Folk Fest, një koncert që do të kemë mundësi në fakt të ngjojmë edhe grupe nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut, si edhe Arbëreshët. Për të vijuar me një reagim nga ministri Igli Asani, e cili në fakt ka njoftuar për mbërritje në Shqipëri të një nëne me 4 fëmijë të saj të mitur, të cilët janë 5 shtetësit e parë shqiptar që kanë arritur të evakuohen nga lufta në rripin e Gazës, që po merr jetë njerëz, shkruan ministri Asani prej më shumë se një muaji nga lufta mes Izraelit dhe militantëve të Hamasit. Prej 3 javësh përpjekje e vështirësishme, në fund shtetësit e parë shqiptar sapo kanë lënë territorin e Gazës, ata ndodhin tashmë të sigurt në Egjipt, ndërsa vijnë procedurat për kthimin e tyre sa më shpejt në Shqipëri. Gjithashtu, ministri ka shprehur edhe mirënjohje për autoritetet e Izraelit dhe Egjiptit për bashkëpunimin. Duke lajmëruar më pas se po punojmë ngushtë me autoritetet për kthimin e shpejt dhe të sigurt të shtetasve të tjerë që ndodhen pikërisht në rripin e Gazës. Ndërkohë do të vijojmë me të tjera reagime, është lajmëruar në fakt takimi I Josep Borrell së bashku me ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian dhe homologët nga Ballkani Perëndimor. Në këtë takim do të marrë pjesë edhe ministri I jashtëm e Kosovës Donika Gërvalla, ajo ka thënë se në këtë takim do të diskutohet për zhvillimet e fundit si edhe për sigurinë në Europë, për Kosovën dhe rajonin. Për sulmin paramilitar nga Serbia më 24 shtator, dyshon gjithçka dhe dëshmon urgjencën e përballjes me kërcënime të mëdha të sigurisë, ka shkruar Gërvalla në platformën X në lidhje me këtë takim dhe këtë pjesëmarrje të saj në Këshillin e Bashkimit Evropian të ministrave të jashtëm, ku do të bashkohen ministrat e jashtëm Ballkanit Perëndimor dhe me ata të Bashkimit Evropian. Do të diskutojmë pikërisht në lidhje me çështjet kryesore të rajonit dhe jo vetëm. Për të parë së bashku një video e cila po qarkullon në rrjetet sociale me në fokus dhe protagonist të saj deputetin opozitar Edmond Spaho, I cili ndon se I përjashtuar me mas përjashtimi dhe nuk I lejohet hyrja në sallën e Kuvendit, ai ka tentuar ditën e sotme në fakt që të hyjë në kryesinë e Kuvendit, por është ndaluar nga garda.
Garda nuk e lejoj deputetin demokratet Mon Spaho për të hyrë në kryesin e kuvendit si pasoj e kësaj masët përjashtimi që është ende në fuqi, aktualisht janë 6 deputet përjashtuar, që nuk do të lejojnë të marim pjesë në mbledhjen e parashikuar. Mirë po, ndryshe nga rrjetet e tjera, nga ana e Spahos nuk pati tentativa për të hyrë me forcë në kryesin e kuvendit. Ndërkohë një lajm na vjen nga mbretëria bashkuar, nga pikërisht në lidhje me sekretaren Suela Braverman. Suela Braverman është shkarkuar nga posti sekretares brendshme. Komentet për policinë dhe kritikat për standardet të dyfishta të Braverman kanë shkaktuar reagime të ashpra në vend, si nga partitë opozitare, por edhe nga opinioni publik. Të animazhet të para të saj pas edhe informacionit që doli dhe pas deklaratës së Braverman, e cila shprehu se tashmë është shkarkuar nga posti sekretares brendshme, teksa jo përbit edhe nga shtëpia. Janë imazhe që përqarkullojnë në rrjetet sociale të daljes së saj të parë publike pas edhe këtij lajmi. Ka qenë privilegji më i madh i jetës time të shërbeja si sekretare e brendshme. Do të kem më shumë për të thënë në kohën e duhur. Këto ishin komentet e saj të para. Ministria e brendshme, ministria e brendshme Largim po ashtu e quajti protestën pro-palestineze të së shtunës një marsh urrejtjeje dhe akuzoi policinë se ishte e njëanshme. Sipas saj oficerët kishin një linjë më të ashpër kundër protestave të djathta sesa me mbështetësit e palestinezëve. Ndërkohë, ish kryeministri David Cameron ka bërë një deklaratë gjatë në lidhje me emërimin e tij si sekretar i jashtëm, duke theksuar se do të fokusohet në mbështetjen e aliatëve dhe forcimin e partneriteteve. Nëpërmjet platformës X, Cameron ka shprehur se ne po përballemi me një sër sfidash të frikshme ndërkombëtare, duke përfshirë luftën në Ukrainë dhe krizën në Lindjen e Mesme. Në këtë kohë të ndryshimeve të thella globale, nuk ka qenë kurrë më e rëndësishme që ky vend të qëndrojë pranë aliatëve tan, të forcoj partneritetet tona dhe të siguroj që zëri ynë të dëgjohet, shkruan në ex Cameron. Britania është një vend ndërkombëtar. Njerëzit tanë jetojnë në të gjithë botën dhe bëjnë tregti në çdo cep të globit. Puna për të ndihmuar në sigurimin e stabilitetit dhe sigurisë në skenën globale është thelbësore dhe kryesisht në interesin tonë kombëtar. Siguria ndërkombëtare është jetike për sigurinë tonë të brendshme, ka shprehur ai. Cameron vlerësoi gjithashtu edhe punën e Rishi Sunak, duke e cilësuar një kryeministër të aftë. Ndonëse mund të mos kem qenë dakord me disa vendimet të tij, e kam të qartë se Rishi Sunak është një kryeministër i fortë dhe i aftë, i cili po tregon leadership shëmbullor në një moment të vështirë, ka përfunduar reagimin në ex David Cameron, i cili tashmë është rikthyer duke mbajtur postin e sekretarit të jashtëm. Ndërkohë do të shohim disa video të cilat qarkullojnë në rrjetet sociale nga konflikti mes Izraelit dhe Hamasit. Tashmë kanë kaluar një muaj që nga nisja e këtij konflikti më 7 tetor, por sulmet ajrore dhe sulmet toksore janë të njëpasnjëshme dhe përpasoj edhe raportimet e tyre në rrjetet sociale janë të tilla. Nëse klikoni në platforma të ndryshme të rrjeteve sociale, patjetër që nuk do të shmangni edhe video të bëra virale që vijnë nga situata të ndryshme, siç është videoja në fjalë. Një gazetari i Al-Gat TV po raportonte drejt për drejt nga jashtë spitalit indonezian në Gazën Veriore, kur ndodhi një shpërthim i madh dhe njerëzit mund të shiheshin duke vrapuar për të mbrojtur. E nisim edhe një video nga fillimi për të parë momentet. Është pikërisht ky moment i teksa gazetari po raportonte, ku ka shpërthyer edhe nga si pasojë një bombardimi, një sulmi ajror. Edhe njerëzit kanë nisur me njëherë që të largohen me shpejtësi për të mbrojtur. Në spitalin indonezian në Gazën Veriore ka ndodhur kjo ngjarje. Dhe kohë të tjera pamje të cilat në vinë nga Gaza, nga rivi i Gazës, aty ku vijojnë sulmet, që prej më shumë se një muaj tani, janë këto pamje të fëmijëve, të miturve, në një shkollë të agjencisë, kombeve të bashkuara për ndihmën dhe punën për refugjatët palestinezë, fëmijët e kësaj shkolle, në fakt, kanë gjetur një mënyrë të re për të luajtur, të re dhe të dhimshme. Ata kanë nisur të luaj në kraterin e krijuar si pasojë një sulmi ajror izraelit gjatë natës që ka goditur oborrin e kësaj shkolle. Ndërkohë, do të shohim të tjera reagime në rrjetet sociale që janë bërë po aq virale për të kuptuar në fakt edhe interesin e njerëzve, ndoshta edhe videot që i lënë atyre impresione të mëdha, siç është rasti i një arrestimi, arrestimi në Napoli, i cili nuk ka ndodhur në tokë, por ka ndodhur në det në fakt. Personi i cili po kërkohej nga policia ka shpresuar se do të gjente një mënyrë për t'u larguar dhe nuk do të arrestohej duke u futur në detin tepër të ftohtë
në Torre del Greco në Napoli, por karabinierët ndjekën atë në ujrat e trazuara dhe të ftohta dhe arrin të arrestojnë. Kjo video, kjo moment I ndodhur në plazh, është filmuar nga njerëzit kureshtarë të cilët e kanë parë skenën, madje ka pasur edhe njerëz që kanë shkuar afër për të ndihmuar ndoshta me këtë dinamik të pazakontë, është arrestuar ky 32 vjeçar nga Ponticelli me mbrëqyrje të posaçme me detyrim qëndrimi në komunën e Napolit. Video është bërë virale në rrjete sociale, madje është publikuar edhe nga media të ndryshme, qofshin ato italiane apo edhe ndërkombëtare. Për të vijuar me një histori tepër interesante, në fakt të një fëmije të lindur në Kanada, e cili ishte ndryshe nga mesatarja. Ai lindi plot 55 cm dhe 8 kg në peshë. Fëmija I lindur disa ditë më parë në Kanada kishte një ndryshim tepër të rëndësishëm nga porsalindurit e tjerë dhe patjetër që u vëre në fakt nga doktorët gjatë analizave që ndoqën edhe mamanë e tyre, por ata kur nuk do të prisnin se fëmija do të lindte plot 8 kg, afro 8 kg. Ka qenë ginekologu I familjes, I cili tha që e prisnim që të lindte I madh, por jo aq, Soni quhet fëmija. Ai ka thyer rekordin e 13 viteve të fundit në maternitetin në Ontario. Kur e vendosëm në peshore, ishim të sigur që ai padyshim ishte fëmija më I madh që ka lindur në këtë maternitet. Edhe të gjithë stafi kanë nisur të brohërisnin kur kanë parë në fakt të voglin edhe peshën e tij. Sipas librit të rekordeve Guinness, në vitin 1879 ka lindur një foshnja më e rëndë në histori me peshë 11 kg. Por fatkeqësisht ai u nda nga jeta 11 orë pas lindjes. Dhe me historinë e Sonit në Ontario kemi ardhur në përfundim të Virtual Wars. Ju rikujtoj se mund na gjeni në rrjetet tona sociale, në Facebook, në Instagram dhe në YouTube me emrin ABC News Albania, ku keni edhe hapësirën për të lënë komentet dhe opinionet tuaja në lidhje me ngjarjet kryesore të ditës. Ju ftoj klikoni në web faqen tonë abcnews.al ku gjeni këto lajme për edhe shumë të tjera të përditësuara, si edhe të na ndiqni në radio në frekuencën 105 FM. Unë ju falenderoj për vëmendjen, mos u ndani nga ekrani ABC News. Bashmirëpafshim. Jetë të leshin, pa të shirushëm, nën gada.